pjesë në takimit e hapur apo e mbyllur, kush është që kjo pjesë të mbyllet për media? Ishte kjo kërkesë që u bë Mollë Sherri për Komisionin Hetimor Parlamentar në lidhje me ndriçimin e rastit të dëbimit të 6 shtetasve turq nga Kosova. Kjo pasi deputetët e opozitës donin që komisioni të mbyllej për mediat gjatë raportimit të shefit të njësisë policore për aeroport. E kjo pa u hedhur fare në votim. Pse po bëhemi sikur nuk po dim, na kemi të bëjmë Agjencinë Kosovare të Inteligjencës notë 5% rasteve për shembull nga informacionet që do dalin këtu. Megjithatë, kështu nuk menduan opozita. Vetë vendosje e LDK-ja këmbën gullin që kjo çështje së pari të votohej. S'ka arsye që ne në parim me vendosje me qenë mbyllur edhe kur më mos me trajtu. Unë menoj që se së në mledhe duhet me vendos bashkarisht kur me mbyll kur jo. Për kërkesin e pozitës, Sami Kurteshin nga vetë vendosje ka një shpjegim. Si pas ti, po tentohet të fshihen gjërat. Ne jemi t'ju mësue, kjo ka me shku pak ma largë, dikur kemi më mësu që me i hapë në vërdet edhe me i thirë mediat edhe kur kemi komisione e timore. Me gjithat, Hajdar Beqa nga PDK, krejt këtë po e quan shfaqe për publikun. Nëse dojmë vetëm me bu show, i thirim krejt mediat, dolim të Skënderbeve dhe kryim këtë punë. Ndërsa me pak e durueshme, ishte Ganimete Musliu, e cila tha që opozita ndëroj fjalet që i falen para komisionit. Ti erdhe na more mendimin, bile dhe insistove në mendimin tamë të me neve, edhe ta është për kriti që ka dhe. Mos ku jam unë ju. Kur u pa që ujdi nuk mund të arrihet brenda, pozita lëshoj salën. E bashkë të sonë që asë po vini, hajte e interesantë që me po komisionet e mojë. E pasi opozitarët u këthyen pas pauzës gjysmë orëshe, në munges të korumit e shtyen bledhjen për ditën e hënë.